Wenn die Gesinde vor vorne da unten, ey. Wenn die Gesinde vor vorne da unten, ey. Bevor sie der Klub mit Football steht, ja. Ishte një gol shumë i bukur nga ana e Kemalit. Dhe tash një bëshen të shkurtër në mes pjesëve. Që të arrej me avantaj. Shëtan Kema. Një spektakl shumë i madh. Një loj shumë e bukur, një loj shumë e shpejt. Kema në posedim të tërë. Pushtrimi. Një përkua e masionale nga ana e tifozëve të vitinës. Një përkua një realizim shumë i bukur nga ana e kushtrimit. Dështuin që të bëmë, që të arrinë në 4 në 2. Ja kema. Gol! Abnumë. Ja kema në 4 në 2. Një gëzimi pa pari i që dhe futbolin të gjithinja. Gjithinja. Realizim shumë një njën gana e granitit. Pas këtimit nga portjere, i topit nga portjere, realizon një gol shumë të bukur. Jesipi dobën topin nga porta. Kema. Në shumë e gol, Kema. Ishte një aksion fantastik nga ana e tij. Ja. Si në zonë të fazët këti golit. 5-4 që në samafor për vitin. Ku kemi në vit edhe 6 minute e 28 sekunde. Sama har shumë në gjallë. Miro pasën në takime të.